Kryeministri Zoran Zaev paralajmëroi rritje të pagave për mësimdhënësit e shkollave fillore dhe të mesme për 5%. Po ashtu edhe reformat të tjera në arsim, me styre zvoglimin e numrit të lëndëve si dhe programe më të shkurtuara studimore prej 3 vitesh në shkollimin e lartë, me qëllim që, si që shprej ai, të ketë rritje të cilësis në arsim që pasaj të dalin generata kualitative. Pasi, si pas ti, praktika e deri tanishme ka sjellur rezultate shumë të dobta në arsim. Këtë reforma, shtoi Zaev, do të bëhen përmes buxhetit që për këtë vit është më i zmadhuar. Qeveria përmes Ministrisë së Arsimit tashmë ka filluar me revizion të plan programeve arsimore. Kanë filluar edhe proceset e revizionit të teksteve shkollore, si edhe ndryshimin e ligjeve që kanë të bëjnë me arsimin. Në këtë periudhë, shteti jonë merë pjesë në studime ndërkombëtare PISA të 2018 dhe TIMSS 2019. Aty përdoren teste për mes të cileve, nxënësit duhet të tregojnë çfarë dinë, por tregojnë edhe për zbatueshmërinë praktike të diturive të tyre. Kështu do t'i vërtetojmë faktorët që kanë lidhje me arritjet e nxënësve dhe do t'i notojmë faktorët konkret që kanë sjellur rezultatet të dobëta. Si pas Benjamin Perks, përfaqësues i UNICEF, reformat në sektorin e arsimit janë të një rëndësie të veçantë, pasi aty vendoset ardhmëria e fëmijëve nëse do të jenë ose jo të suksesshëm në jetë. Ne si prind, mësues dhe lider, ne nuk kemi vetëm përgjegjësi që t'i lumturojmë fëmijët për momentin ose t'i përgatisim për test. Përgjegjësia jonë është edhe për t'i përgatit për jetë, për t'u bërë 35-45 vjeçar të suksesshëm, duke ju mësuar kështu që të ndërtojnë një zhvillim demokratik në aspektin socio-ekonomik. Për këtë arsye, reforma në sektorin e arsimit nuk do të thotë vetëm kalim nga një pozitë statike në tjetër, por do të thotë përpjekje vazhdueshme. Konferenca tretitore arsim cilësor, rezultate dhe një ardhme më e mirë organizohet me qëllim të hapjes së debatit se si të përshpejtohen reformat në sistemin e arsimit dhe të rritet cilësia në arsim. Mundësimi i saj është bërë nga Qeveria e Maqedonisë, Ministria e Arsimit dhe Ministria e Punës dhe Politikës Sociale si dhe UNICEF.